një ngjarje rënd ka ndodhur sot në rrugën Abdulla Presheva në Gjilan, ku një person është gjetur në gjendje të rënd shëndetësore në rrugë. 22-vjeçari është dërguar me urgjencë në spital, mirë po i njëjti s'ka arritur që të mbijetoj dhe ka ndruar jetë. Rastin e ka konfirmuar zëdhënësi i policisë së Kosovës për rajonin e Gjilanit, Ismet Hashani, i cili tha se viktima dyshohet se ka rënë nga dritarja e banesës së tij. Ju njoftojmë se sot me datë 08.08.2023, rreth orës 15:54 minuta, policia e Kosovës në Gjilan është njoftuar se në rrugën Abdulla Presheva është gjetur një person i shtrirë në rrugë në gjendje të rëndë shëndetësore. Viktima M.K.Sh. 22 vjeçar, dyshohet të ketë rënë nga dritarja e banesës së tij. I njëjti është dërguar në qendrën emergjente në Gjilan me urgjencë, i përcjell nga patrulla e policisë, ku edhe përkundër përpjekjeve të mjekëve për t'i ofruar ndihmë, mjeku kujdestar ka konfirmuar se ai ka ndruar jetë, tha Hashani. Sipas tij, me vendim të prokurorit, trupi i pajeti viktimës është dërguar në Institutin e Mjekësisë Ligjore për obduksion, ndërsa rasti është cilësuar vdekje e dyshimt. Në vendin e ngjarjes ka ndalë njësi të relevante nga stacioni policor i Gjilanit dhe hetuesit rajonal të policisë së Kosovës. Rrethanat se si ka ardhur deri te ky rast i rënd janë duke u hetuar nga policia e Kosovës në bashkëpunim me prokurorin e shtetit. Prokurori ka urdhëruar që trupi i viktimës të dërgohet në Institutin e Mjekësisë Ligjore në Prishtinë dhe rasti është cilësuar vdekje e dyshim, tha Hashani.